misioni i dashuris është me skenar. Këngëtari shqiptar Plas Bombën zbulon se dinte për lidhjen e një konkurenteje i jashtë. Vërtetësia e misionit të dashuris është vënë disa herë në më dyshje. Ngjarjet e ndodhura jashtë programit kryesisht kanë bërë të mendohet se brenda është çdo gjë skenar. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Dhe nuk është një reality show, pa dyshim ai shëtron ditën më së shumti publikun shqiptar ishte lidhja e Teas me Beartin jashtë programit, gjërsa u deklarua për Andin brenda. Kësaj ngjarje i është rikthyer këngëtari shqiptar Ardit Çuni, i cili në një bisedë me banorët brenda shtëpisë të Big Brother, tha se ai e dinte që në fillim për lidhjen e dy ish konkurrentëve. Unë e njoh Tean dhe e dija që në fillim që ajo ishte në lidhje me Beartin. Gjithçka aty ishte me skenar, tha Arditi duke lëkundur edhe njëherë vërtetësinë e këtij programi goxha të ndjekur.